këto dy javë është bërë Meta, është bërë vërtet numri 1 në rrjetet sociale. Në rrjetet sociale ka një ngritje të madhe. Në fakt janë shumë personazhe që dalin rrjetet sociale dhe marrin vëmendje. Puna është për çfarë merr vëmendjen. Në këtë rast nuk e di, vëmendja është thjesht tek aksioni kontroversi Metës apo është edhe për ato çfarë thot Ilir Meta. Jo, pyetja është shumë interesante, po kur flet për një njerëz të panjohur, zoti Meta ka 35 vjet në politikë, ka qenë dy herë kryeministër, president, ministri i jashtëm, ministri i ekonomisë etj. Dhe pikërisht vëmendja nuk besoj është si në raste të tjera, të cilat janë mund të jenë fenomene të përkohshme. Prandaj unë e pëlqeva shumë atë që kishte bërë insertin. Do të thosha që nuk është betejë finale e Ilir Metës, se po të shikosh dy element ka e gjithë konventa që bëhet. Së pari është një lëvizje, dua të them, tepër brillante, që nga një parti që akoma nuk ishte shkundur për para një viti elektoral, brënda dy javësh, mori vëmëndje në gjithë opinionit publik, duke patur me qindra veta që i bashkojnë partisë, sepse kam parë forcë, kam parë energji, kam parë personazhet të cilat i kam parë në të kaluarën, dhe besojnë të ta. Pse, se gjëndja në Shqipëri, dihet që është dëshpëruse, kemi një regjim i cili ka kapur të gjithë, kemi nga dita në ditë shfaqen vetëm skandale, pranda njerëzit kërkojnë ndryshim. Kush është ndryshimi, kjo është e hapur. Partia e Lirisë ka një gjë. Ne, ndryshe nga partitë të tjera të mëdha, themi që ne jemi një parti që i shërbemi interesave kombëtare. E para, jo parti e ekstremit djathtë, do më thënë si që janë partitë e Lirisë në botën perëndimore, po një parti institucionale, pro perëndimore, njef integrimin e Shqipërisë në perëndim edhe në NATO, në Bashkimin Evropian, dhe si e tillë është një parti që kërkon të jetë pjesë e lojës politike në vënd. Do më thënë, këtu ka patur një kërkes të jashtëzakonshme, sidomos nga kryetari majorancës, që të mbetet në politikën shqiptare një dyshe, dhe kjo dyshe të ishte pjesë e lojës, të shmangte atë të ashtu quajtur në kingmaker që në disa raste ka bërë Meta. Tani, pika e dytë është, a është beteja finale e Ilir Metës? Unë them që nuk është kjo beteja finale, a i është shumë i ri, është 55 vjeç, po të shikosh edhe lëvizjet që ka bërë në konvent, do të sjellë një grup të rinjsh, të cilët do të jenë bashkë udhëtar të tij për një kohë të gjatë. Do të thënë, kjo është alternativa se ai nuk ka nevojë, do të thënë, në kushtet reale të këtyre personazheve politik të cilët i ka njohur vetë ose i ka kapur prej dore, duke përfshirë edhe liderin e majorancës, zotin Rama, i ka njohur, ka bashkëpunuar me ta, i ka propozuar në poste të rëndësishme etj. Kjo, ai do të bëjë një parti që të jetë edhe 20 vjet përpara, se po të shikosh edhe programi që ka kjo konvent. Kjo parti u rithebelua një herë dhe ndroi emrin nga LSI në Parti e Lirisë. Në kuptimin e jetës politike dhe ju i rijeni brenda asaj partie. Megjithatë, ju hoqi nga nënkryetar. Do jeni aty antar kryesie, po domethënë nuk e kuptoj për çfarë, përveç se hoqi grupin e Monikës dhe Monikës, çfarë është e reja e partisë? Ja, kjo është e reja, e para. Që hoqi grupin e Monikës. Jo. Nuk është kjo. Kjo është perceptimi, sepse njerëzit kërkojnë të shikojnë ose viktima ose lëvizje konkrete. Sigurisht Monika është një nga personalitetet politike në Shqipëri që ka që nga fillimet e vitit 91 ka qenë pjesëmarrëse në lëvizje dhe një nga njerëzit kryesor, por nuk është kjo bie në dukje. Po, më fal, e di pse Eliza ambasador para një viti u themelua Partia e Lirisë për idenë që do vinte me energji të reja, me pikërisht me këtë, duke u shkëputur qoftë nga ekstremi djathtë apo nga ekstremi majtë, tek një parti institucionale kombëtariste kështu me radh. Dhe kryetari i Partisë Lirisë ka qenë Ilir Meta, nuk ka qenë Monika. Një vit apatie e kësaj partie është një vit apatie e Ilir Metës, jo e Monikës. Këtë jam duke thënë. Tani juve jeni duke hedhur të gjitha Monikës, ose më saktë zoti Meta është duke hedhur të gjitha Monikës, dhe po thoni tani ne do shkundemi dhe do bëjmë atë parti që s'kemi qenë. Nuk është tamam ashtu. Për arsye se gjatë këtij viti ne kemi përjetuar edhe sulmet e pamoralta që gjithë institucionet e shtetit shqiptar kanë bërë
mos i përmendin të gjitha, se është e turshme edhe për institucionit e shteteve që është mbledhur kuvendi i Shqipërisë, edhe kryetaria e saj ka deklaruar me një email që ka ardhur, që kjo është një gjendje shumë e rëndë. Kemi parë sulme të hapura të liderit majorancës që në çdo konferencë i bën të thirje që të mire me opozitën dhe me liderat e tyre. Kemi parë një situatë kur çdo gjë duke qenë e kapur ishte në funksion të një politike të centralizuar të majorancës. Prandaj, ta mbyllim këtë dhe t'ju lëmë mundësi edhe miqve të tjerë të flasim. Kjo është betejë e radhës, nuk bëhet për këtë. Ka disa fenomene që ne kemi... Frika e burgut është pjesë e kësaj betejë? Jo, fare. Nuk është nga ata që ka frikë. Edhe po të shikosh edhe mesazhet që jep ai, nuk është as për drejtsinë, as për tjerë, është për ata që i flet Dumanit, në atë gjuhë që i flet Dumanit, domethënë po është i turbuar o ka frikë. Jo, ata që e drejtojnë. Ne jemi me tezën opozita që kjo drejtësi është e komanduar dhe thiet e kësaj i luan dikush, apo jo. Një njeri që ka guxim, t'ju japi si kë duhet godasin, kush është rrezik për Shqipërinë. Del në përmbledhjet e kongreseve të partisë dhe komunikon me drejtsinë e re se cilat janë detyrat e saj, edhe ky nuk është shteti ligjor. Apo jo. Ktu është diçka tepër e pajustifikueshme. Prandaj, edhe mesazhet e tij duhet të dim një gjë. Ka goditur fort e para, ka goditur fort për të krijuar që institucionet shqiptare nuk janë në funksion të fabulave që mund të drejtohen dhe kanë prioritet nga të tjerët, po i shërbejnë kushtetutës dhe ligjit shqiptar, dhe njerëzit nuk duhen të kenë frikë, edhe kjo është ajo që e karakterizon edhe zotin Meta, duke qenë një figure e fuqishme. E dyta, jep një mesazh atyre që e thashun që e drejtojnë drejtsinë që mos kaloj. Domethënë, këtu ne jetojmë në një drejtësi e cila guxon të fusi dhe liderin e opozitës me një akuzë të paprovuar. Aq më tepër edhe njerëz të tjerë të cilët duhet të jenë në funksion të provojnë fajsinë e tij. Ky është një skandal i përmasave botërore që nuk mund të justifikohet në asnjë gjë. Por duke mbyllur për Partinë e Lirisë, unë them, ndryshimi është për ato gjëra që vetë opinioni publik, ne të gjithë mund ta kemi diskutuar edhe përpara, edhe unë që u futa më vonë, duke thënë që kjo Parti e Lirisë më përpara LSI-a është një familje, është një parti familjare? A ka shumë, kur ka qenë Zoti Meta, kryeministër, që bënim shaka ashtu siç bënim edhe për Zotin Berisha, që pjesë të krainave nga ata vinin, ishin të favorizuar? Të gjitha këto miren parasysh, në një moment që partia kërkon të marrë një rol të ri. Edhe kjo është diçka pozitive. Cili është roli i ri? Të bëhet partia e parë? Shiko, partia e parë neve... Unë nuk duhet të them sepse duhet të... Se mërzitet Berisha. Jo, motivosh elektoratin, mërzitet dhe Rama. Ne, shiko, po tjetë një opinion publik që reflekton që do ndryshime të tira pse jo dhe partia e parë. Po ne jemi realist, por ne nuk mund të themi që jemi të fundit. Do më thënë nga ana... Tani jeni të fundit. Po, ne kërkojmë... Do më tani jeni në kodat më tullëta që... Ne kërkojmë minimalisht që ne t'jemi partia e tretë e cila vendosë edhe ato ekuilibra që sot në Shqipëri, në një shtet të disbalancuar, të bëhet diçka. Prandaj, ndryshimi i statutit është i domosdoshëm, ne do të bëjmë atë, me gjitha këto nepotizmin, krainalizmin, e gjitha tjera, do të rishqyrtohen, do të futet një brez më i ri, më energjik, që do një ko, do më thënë, është konceptuar që kjo luft politike, prandaj thash jo finale, do tjetë për 20 vjet. Do tjetë e gjatë.